Në këtë të premte që shënohet edhe fundi fushatës elektorale për zgjedhjet lokale që do mbajnë këtë të diel, nisen edhe problemet, kjo edhe me kandidat në pranga. Rasti më i rënd është në Himar, ku kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë Fredi Beleri është arrestuar mes natën e djeshme. Sipas të dhënave të policisë së Vlorës, arrestimi i Belerit është bërë pasi ka konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje. Së bashku me Belerin, policia ka arrestuar dhe bashkëpunëtorin e tij, Pano Kokoveshi, për të njëjtën akuzë, ndërsa avokati i tij u lirua disa orë pas shoqërimit në komisariat. Sipas kompetencës së parashikuar në ndryshimet e reja të Kodit të Procedurës Penale në vendin tonë, hetimin e mëtejshëm ndaj kandidatit të koalicionit opozitar në Himar do ta zhvillojë SPAK-u, që ka autorizimin për hetimin e krimeve zjellore. Ndërsa pritet transferimi i tij në kryeqytet, po erdhi dosjes penale në Tiranë. Një sprovë të madhe për drejtësi në prag të zgjedhjeve ka cilësuar kryeministri Edi Rama, arrestimin e kandidatit të koalicionit Bashkë Fitojmë për Himarën. Në një reagim në Twitter, kreu i qeverisë thekson se shkelja e ligjit nga ana e tij duhet të jetë aprovuar dhe se ndalimi ligjërisht i motivuar. Kjo ngjarje ka shkuar edhe në Greqi, ku Athina zyrtare ka reaguar që në orët e para të mëngjesit. Kryeministri i Greqisë Mikotakis thotë se për këtë ngjarje ka informuar dhe Bashkimin Evropian. Kurse krye diplomati grek, ministri i jashtëm Dendias, shpreh se nëse arrestimi është bërë pa prova të pakontestueshme, rasti është skandal. Nga kampi që është i prekur, Sali Berisha e quaj një hakmarrje të vepër politike të Edi Ramës, arrestimin e kandidatit të tij. Kurse disa banorë që janë marrë në pyetje në Himar, njëra prej tyre tha për media se i kanë ofruar 200.000 lekë të vjetra në këmbim të tre votave.